thënë që prokuroria do të çojë, do të shkojë deri te Tirana? Unë nuk e di si do trajtohet. Nuk e di si do trajtohet Tirana, padyshim që trajtimi i Tiranës duhet të jetë më i rëndësishëm se dy tjerat, sepse Tirana ka një problem tjetër. Por duhet parë dhe çështja e kontratave, se nuk është shumë e kollajshme. Problemi i Tiranës është që Tirana është krejtësisht një koncesion. Pra duhet ndërtohej nga pala që kishte fituar koncesionin dhe do t'i fitonte këto para përmes djegjes 30 vjetin cererimit të plerave. Ndërkohë që sot që flasim bashk, nuk ka asnjë proces të vetëm incinerimi. Duhet ishim në inceneratorin e tretë në Mosgaboj të ndërtuar, nuk kemi ndërtuar asnjë gjë. Pra këtu jemi, ndërkohë që shteti ka paguar diku tek tashi nuk mund mos jemi sakt me shifra, por diku tek 30-40 milionë. Nuk do hym në detaje që të mos bëjmë gabime. Në këtë aspekt besoj që inceneratori i Tiranës do ketë një investigim dhe më thellë, se çfarë do dalë, se ku do dalë këtë spontanitet. Si janë dukur lëvizjet politike që kemi parë sot? Rama ka mbledhur, ka pasur disa lëvizje me ministrat. Unë mendoj se mendimin tim, kjo është një çështje që është hapur herët. Unë kam trajtuar ndër të parat çështje të trajtuara. Natyrisht që është një çështje mirëfilli korruptive. Është një nga ato çështje ku korrupsioni bashkohet me papërgjegjshmërinë. Çfarë do të thoja korrupsioni bashkohet me papërgjegjshmërinë? Korrupsioni është dhe në qoftë se ti vjen dhe kërkon një favor nga unë, unë ta jap këtë favor, por ti gjithsesi e kryen punën tënde duke më dhënë mua një pagesë. Po them thjesht një skem që funksionon rëndom kur merr për të ndërtuar një punë publike. Dhe ti e merr këtë punë përmes rushfetit, por gjithsesi e ndërton punën publike. Tu jemi në rast ekstremis, flagrant, kur ti e ke fituar këtë të drejtë, i ke bërë pagesat, po ti nuk e bën as punën. Pra, në këtë rast unë gjykoj që fituesit e koncesioneve të inceneratorëve, nëse do kishin bërë punën e tyre normal, konform kontratës, do ishin sot nga njerëzit më të pasur në Shqipëri, sepse të ardhurat e kësaj pune të sigurojnë për 30 vjet një fitim që në Mosgaboj unë ishte diku te 40 milion euro, 50 milion euro. E çuditshme që kanë shkuar deri këtu. Kjo është një çështje tipike e papërgjegjshmërisë, korrupsionit, arrogancës dhe shpërfilljes. Si këta njerëz e kanë pasur vetëm nga mbështetje shumë të forta në nivele shumë të larta politike, se nuk ka asnjë shpjegim tjetër se si njëri mund të shpërfilli në këtë mënyrë. Thash dhe njëherë, ne njohim skenën korruptive në Shqipëri që funksionon kur paguhet rushfet për të fituar një tender ose një tjetër. Ose përshpejtohen procedurat. Por gjithmonë ti e bën punën tënde, favorizohesh në raport me dikë tjetër, nga njëherë edhe kur ai tjetri jep më pak. Me procedurat, me konkurrentët. Kurse këtu ndodh një gjë fare, ti fiton një tender, i ke fituar në mënyrë korruptive dhe ti nuk e bën fare tenderin. Domethënë, nuk e ekzekuton fare, gjë, ose e ekzekuton duke shmangur afatet dhe duke paguar shtetin. Kështu që këtu është një çështje shumë e madhe, në cilin qeveria natyrisht do të rënditet. Është një ish-ministër në burg, është një ish-sekretar i përgjithshëm deputet i Partisë Socialiste që pritet të shkojë në burg nesër në mbrëmje, pra mbas orës 18:00, se besoj seanca do jetë shumë e vogël, nëse nuk largohet që sot ose që nesër paradite me dorëheqje.